Thjesht me qënë se ju takuan për t'ju përshëndetur. Me Aida. O, shumë mirë. Do vim dhe atje. A, do vini te kafja. Po, shumë mirë. Ne javën e parë të marsit gjithmonë kemi festuar për gratë. Dhe unë doja që takimin e parë ta nisja me juve. Unë jam rritur nga dy gjyshe të mrekullueshme si puna juaj. Ashtu siç dhe ju keni Nipa dhe Mbesa. Dhe kur kemi hartuar programin e Partisë Demokratike, kam pasur vetëm diçka në mendje. Çfarë heq gruaja shqiptare, nëna shqiptare, gjyshja shqiptare nga mëngjesi deri në darkë? Edhe çfarë mbështetje ka nga shteti. E kemi menduar, kemi reflektuar dhe kemi vendosur që në qendër të programit të Partisë Demokratike të jetë familja. Të jenë gra dhe nëna si ju dhe këtë e kemi nisur me disa gjëra të thjeshta dhe të vogla. E para rritja e pensioneve. Po duaj që të nisim bashkë një rrugëtim në fund ditës të zgjidhni një qeveri normale, njerëz normal që flasin me ju qetësisht, që ju shohin sy dhe ju thonë këtë e bëjmë, këtë nuk e bëjmë. Nuk i arrim dot gjitha, nuk i bëjmë dot gjitha, duhet jemi real. Po ato që marrim përsipër për t'i bërë, duhet patjetër t'i ofrojmë. Pandemia na tregoi që fatkeqësisht shëndeti duhet jeti pari. Fatkeqësisht duhet të investojmë shumë edhe për shëndetësinë dhe prandaj për moshën e tretë, jo vetëm ndryshimin e sistemit shëndetësor, po njëkohësisht dhe vendosjen e nevojave dhe kërkesave që ju keni në krye të punës të qeverisë. Duhet kisha dalë pension. Me vitën pensioni, me muza, me gjitha, me sketa lartërije, kam bërë gjyqë, e ka fitu, ato ma shumë sigurime shëqërore ma shuan e hodën gjyqë tjetë, ka shi e në ke ka fra. Në gjyqë, në interesohen një qitë, Pa kjerë shumë time, se kam punu në ekura. Qa profesioni? Qa profesioni kene? Prezatore. Pas ke pas punë të vështirë. Nuk të gënjej do të që të them do të asgjithë sa po të vim qeveri, po të premtoj që do të interesohem vetë personalisht. Kjo është, vetëm interesim duhet aty, se janë të gjitha... Nuk kam, në të vërë nuk kam asë gjithë falsifikuar, gjitha me bulla, me firma, është nuk e di. Për këtë... Gja thonë që 8 vjetë nuk i ke me siguracion, kote në meri, kam usë siguracion. Ky është problemi që kanë njerëz të thjeshtë si puna juaj, që se gjeni do të drejtën. Se gjeni do të drejtën. Ashtu është. Ne do interesohemi dhe do të shofim. Marin ato nga Italia, po që apërë në pensionin? Sa i thashe, ti s'keni mos mbyt një fare, ku ta morë do t'ju fërë? Së t'vjetë zë, të në shkohë, ku t'shkohë? Pra mërë dhe ne duhet që të votojmë e të bëjmë punë, Po plasë të ka më këtë punë, Dhe se në gjukata si janë në regullë, të të pensionë, Për zonë, ma hudhë një fjallë, Pensionë një pandejë. Pra tjetë, ma hudhë një lafe, para janë 3-4 ditë. Ta bëjmë dhe, pa? Po. Po, mas në vjetë është i tërë. Juve jeni gratë zgjuara, që nuk gënjeni për... Jo, në shkallamaj, në jemi një të njërë, sot, se në shikojnë... Kam në ikur me të do të besë në këtë. Unë dua që ta diskutojmë dhe këtë qështje, po, ta diskutojmë dhe këtë qështje, se ku do që shkojmë, në thonë që në ka ardhur Partia Socialiste dhe në ofronë këtë. Po, a i harrojnë do të shqiptarët që kanë kalun 8 vite? Se ju morët një shëmbull të thjesht që është pensioni, po papunësia, po krimi, jo... Një shëmbull të thjesht... Një shëmbull të thjesht jetës përditshme, thema, do me thënë, more një shëmbull që të tregonë se sin 8 vite ke vuajtur dhe tashi për 3 dit, ato të thonë që mund të asgjidhim. Papunësia, krimi, taksat e rritura, mungesa investime në shëndetësi, në arsim, po të ketë një fush që ka pasur sukses, po ketë gjitha ka dështuar. Kur nisin 2013, në fakt unë e pash me sy pozitiv se thash, ka përfshi shumë gra në qeveri dhe ndoshta gra do ndimojnë që zonjat si puna jote të paktën të kenë drejtën për pensionit e për çështje sociale. Po ishte thjesht për fasad. Si që ka pas çdo gjë tjetër dhe ato e kishte fasad. Dhe duhet investime në arsim, investime në shëndetësi, e shoqëruar edhe me pagat larta që kur shkon atje të mos detyrohet mjeku t'i marri pensionistit lekët nga xhepi e ta ngrej korrupsionin në sistem.
ka disa njerëz që thon s'ka për të zgjidhur ndonjëherë se ka hyrë keq, ja shumë keq. Unë mendoj që shqiptarët janë njerëz mirë si juve këtu. Ju jeni shumica, ato janë pakica. Dhe mendoj që po t'japim shumë bujt mirë ne mund ta zgjidhim.